Në Stamboll dhe pjesën tjetër të vendit janë rivendosur masat kufizuese ndaj COVID-19-s, këtë radhë për gati 3 javë dhe me kontrole më të ashpra. Policia po zbaton në mënyrë intensive masën e ndalim qarkullimit. Vetëm punonjësit e domosdoshëm lejohen televizin, si dhe udhëtimet e shkurtra për blerje të ushqimeve. Duke folur pak para rikthimit të kufizimeve, një pronar dyqani i tha zërit të Amerikës se masat e reja janë një goditje e rëndë për biznesin e tij. Telafi etmeyi daha yeni başlamıştık, doğru söylemiş. Sa po kishim filluar të i kompensonim humbjet e vitit e kaluar dhe të ktheheshim në një lloj normaliteti në prag të arritjes së verës dhe kthimit të klientëve, por fatkeqësisht kjo do të na kthejë mbrapa, tha Tilani, pronar dyqani në Stamboll. Kufizimet e mëparshme dhe objektet moderne spitalore kishin ulur shkallën e infeksionit, duke nxitur qeverinë që të lehtësonte masat kufizuese në fillim të këtij viti. Sevgili presidenti turk Recep Tayyip Erdogan madje kishte guximin të zhvillonte një seri dubimesh partijake në të gjithë vendin. Brenda javësh infeksionet u pesfishuan, duke arritur nivelin më të lartë në Evropë. Then immediately afterwards they decided to ata më njëherë vendosën të rihapin vendin dhe shoqërinë. Sigurisht ne e kuptojmë këtë sepse të gjithë njerëzit në vend janë në vështirësi ekonomike dhe qeveria nuk mund t'i mbështesë të gjithë, kështu që niveli i varfërisë është shumë i lartë, thot kryetarja e shoqatës turke të mjekësisë. So poverty is immense. Shqetësimet në Turqi u rriten kur ministri i shëndetësisë tha se vonesat në dërgesat e vaksinës nga Kina kishin ngadalësuar fushatën e vaksinimit në vend, por Ankara njoftoi se Rusia do të fillojë të eksportojë vaksinën e saj Sputnik 5 më vonë këtë muaj. Megjithatë, në mungesë të mbështetjes financiare për kufizimet e fundit, grupet kundër varfërisë paralajmërojnë se shumë njerëz janë të dëshpëruar. You know they are panic. Ata janë në panik, pyesin çfarë do të bëjmë. Tani nuk kemi ushqim dhe ujë, ne kemi fatura, nuk mund të paguajmë qiran. Zakonisht paniku ka të bëjë me mungesën e ushqimit dhe kujdesin për foshnjët, thot Hecer Fogo nga rrjeti i varfërisë së thellë. Zyrtarët qeveritarë shpresojnë se këto masa kufizuese do të shpëtojnë ekonominë, veçanërisht industrinë e rëndësishme të turizmit, ndërsa po afrohet me shpejtësi sezoni i pushimeve. Por tani për tani shumë njerëz në Stamboll po mbështeten në shpërndarjet e ushqimeve falas dhe shpresojnë se ky bllokim do të jetë i fundit.